Procesi i votimit është mbyllur në të gjitha qendrat e votimit të 5 bashkive ku është votuar për kryetarët e bashkive, Vlorë, Berat, Cërrik, Mat dhe Tepelen. Nga të dhënat që kemi marrë nëpërmjet pajisjeve elektronike të identifikimit, akoma nuk janë konsoliduar këto të dhëna, por me siguri, me një diferencë të vogël, kjo do të jetë pjesëmarrja finale në përqindje. Në total për të pesta bashkitë përqindja është 18.4. E sikurse thash, presim të konsolidohen të gjitha të dhënat dhe mandej nga procesi i numërimit do të kemi shifrën finale të pjesëmarrjes në këto zgjedhje. Për Bashkinë e Vlorës përqindja është 12.5%, për Bashkinë e Beratit 19.8%, për Bashkinë e Cërrikut 24.8%, për Bashkinë e Matit 39.2% dhe për Bashkinë e Tepelenës 34.6%. Ndërkohë, për sa i përket pjesëmarrjes, mund të jetë kjo një e dhënë me interes, edhe për momentin, sipas grupmoshave, për qarkun e Vlorës, grupmosha 18-24 vjeç ka pjesëmarrjen më të ulët, 7.9%, dhe grupmosha me pjesëmarrjen më të lartë në përqindje i përket votuesve mbi 65 vjeç, 18.63%. Për Beratin është e njëjta panoramë, pjesëmarrja më e ulët për grupmoshën 18-24 vjeç është 11.8% dhe mbi 65 vjeç 29.2%, për Cërrikun 16.4%, në fakt pjesëmarrja më e ulët për Bashkinë e Cërrikut i përket grupmoshës 25 dhe 34 vjeç. Ata të grupmoshës 18-24 vjeç, ku përfshihen dhe votuesit për herë të parë, përbëjnë 16.46%, një shifër relativisht e lartë, dhe përsëri grupmosha me pjesëmarrje më të madhe në votime i përket atyre mbi 65 vjeç, edhe për Cërrikun, për Bashkinë Mat, grupmosha me pjesëmarrjen më të ulët i përket 25 dhe 34 vjeç dhe pjesëmarrjen më të lartë e ka grupmosha mbi 65 vjeç. Për Tepelenën, grupmosha me pjesëmarrje më të ulët është ajo e 25-34 vjeç, pra edhe këtu në rastin e Tepelenës, sikurse në Mat dhe në Cërrik, grupmosha 18-24 vjeç nuk është në grupin e atyre që përfaqësojnë përqindje më të ulët dhe përqindje më të lartë e kanë përsëri mosha 65 vjeç e lartë. Për sa i përket ecurisë së procesit të votimit, nuk është se ka ndonjë ndryshim të madh nga çfarë raportuam në komunikimet e mëparshme. Nuk kemi evidentuar problematika të cilat kanë cënuar standardin e procesit të votimit me ndonjë përjashtim, por ato i kemi adresuar, kemi komunikuar me komisionet zonale të administrimit zgjedhor dhe me komisionet e qendrave të votimit dhe nuk kemi patur probleme. Procesi i identifikimit është kryer 100% në 100% të qendrave të votimit nëpërmjet pajisjes elektronike të identifikimit. Ka filluar procesi i dorëzimit të përgatitjes për të dorëzuar të bazës materiale në qendrat e votimit dhe disa janë në proces të transportit të kutive të votimit drejt vendeve të numërimit dhe besoj shumë shpejt do të fillojë procesi i numërimit, i cili do të transmetohet, do të pasqyrohet të dhënat mbi procesin e numërimit. do të transmetohen në kohë reale në faqen e internetit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pamjet filmike të qendrave të numërimit do të transmetohen direkt në kanalin YouTube të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, mund të ndiqen nga kushdo që ka interesin për të ndjekur pamje nga vendi i numërimit. Për bashkinë e Tepelenës, krahas procesit të numërimit manual prej anëtarëve të grupit të numërimit, do të bëhet vlerësimi i fletëve të votimit edhe nëpërmjet inteligjencës artificiale. Dhe të dhënat e numërimit duke përdorur inteligjencën artificiale do të jenë dhe këto live direkt të pasqyruara në faqen e internetit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Po, pyetje. Komisioner, tashmë që procesi i numërimit ka përfunduar, e rëndësishme është të dihet se kur fillon numërimi i votave. Besoj që rreth orës 22 do të fillojë procesi i numërimit dhe shpresojmë që para mesditës së hënës, së nesërme, të përfundojë procesi i numërimit për të pesë bashkitë. Zoti Cili. Nëse mund, një të shkurtër. Zoti komisioner, një pyetje për Vlorën, po pse edhe për gjitha bashkitë. Çfarë legjimiteti mund të ketë një kryetar bashkie me 12.54% pjesëmarrje në një proces zgjedhor? Se jo dhe për tjera që në rastin më të mirë nuk i kalon 20%, të zhmatë. E kemi bërë këtë diskutim edhe sot këtu, pak më përpara, dhe është një çështje që diskutohet vazhdimisht ndërmjet atyre që merren me zgjedhjet apo me procese politike, nëse do të duhet të kemi një kufi të pjesëmarrjes për të konsideruar zgjedhje të vlefshme. Ka vende që e kanë këtë kufi, ka vende që nuk e kanë. Nëse 12% e qytetarëve të Vlorës kanë dashur të marrin pjesë në votime, do të thotë që ai është vullneti i tyre dhe pjesa tjetër, për arsyet që ata e dinë, nuk ka dashur të marrë pjesë në votime, por kjo nuk i bën zgjedhjet ilegjitime në mënyrë absolute. Zoti Celibashi, pavarësisht se gazetarët dhe operatorët nuk ndalohen që të jenë pjesë e qendrave të votimit për të kryer detyrën e tyre, atë të raportimit, pasditen e sotme, grupi Euronews Albania në Berat, kolegët Ardit Hoxha dhe Kudret Plaku, janë përballur me komisionerët të cilët i kanë ndaluar që të kryejnë detyrën e tyre. A keni ju një qëndrim për këtë incident? Faleminderit. Po, jemi vënë në dijeni në lidhje me këtë situatë. Kemi komunikuar menjëherë me Komisionin Zonal të Administrimit Zgjedhor. Nuk ka qenë e nevojshme në fakt ta bëni, sepse do të duhet ta dinin që anëtarët e atij komisioni që nuk ka asnjë kufizim për përfaqësuesit e medias për të qenë në të gjitha ambientet që lidhen me procesin zgjedhor, qendër votimi apo Komision Zonal të Administrimit Zgjedhor. Më vjen keq për atë situatën që ka ndodhur. Ne si institucion jemi përpjekur të japim mesazhin që media është një instrument i cili do duhet, apo një institucion më mirë të themi, i cili do duhet të gëzojë të gjithë aksesin për proceset të cilat administrohen nga institucionet publike. Zoti Celibashi, a mund ta quani të suksesshëm procesin gjatë ditës së sotme Komisionin Qendror i Zgjedhjeve, duke u nisur dhe nga fakti i pjesëmarrjes së ulët? Se ndërpreva në fakt për shkak të kambanës vazhdimin e përgjigjes, kështu që ne do ta rivlerësojmë përsëri atë situatë dhe nëse do duhet për të marrë masa të karakterit administrativ, nuk do të hezitojmë t'i marrim për të dhënë shembullin që media duhet të gëzojë gjithë lirinë për të raportuar për çfarë është në interes të publikut. Po, lidhur me pyetjen nëse ky proces konsiderohet i suksesshëm, ne kemi përgjegjësinë, në suksesi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve matet me sa në mënyrë profesionale i organizon dhe i përgatit zgjedhjet. Pastaj çështja e pjesëmarrjes është dhe ajo e lidhur me çfarë bën KQZ-ja, po jo dhe aq shumë. Mendoj që zgjedhjet ashtu sikurse dhe zgjedhjet e 11 majit 2025 u përgatitën shumë mirë nga ana e KQZ-së, nga pikëpamja teknike, logjistike, ë profesionalisht janë të organizuara shumë mirë, të krahasueshme me standardet më të mira ndërkombëtare. Një, një, duke vijuar edhe argumentin tuaj, gjatë ditës së sotme përgjithsisht kemi raportuar mbi pjesëmarrjen pasi problematikat kanë qenë të vogla dhe të zgjidhshme menjëherë. Në opinionin tuaj, cila ka qenë shkaqet të cilët e kanë çuar qytetarët të Vlorës, por edhe qytetet e tjera që të marrin pjesë më pak krahasuar me zgjedhjet e 2023-sh? Vërtet nuk di ta them, po edhe nuk jam në pozitën për ta komentuar. Do të thënë, ju mund ta komentoni shumë mirë, opinionistë të ndryshëm, sociolog, jo politikan mund ta mund ta komentojnë ë shifrën e pjesëmarrjes. Ka pikëvështrime të ndryshme dhe gjithë secili është në lirinë e vet për të zgjedhur pikëvështrimin e vet në lidhje me me pjesëmarrjen në votime. E rëndësishme për ne thash nga pikëpamja institucionale ngelet se si janë përgatitur dhe se si janë administruar këto zgjedhje. Pyetje tjera nuk kemi ndu? Jo. Mirë, faleminderit. Do të jemi këtu pastaj për procesin e numërimit dhe nxjerrjes së rezultateve. Faleminderit.